Në këtë fazë që ka ardhur Partia Demokratike si forca kryesore e opozitës, për cilin do që ka pak njohuri bazike në shkencat politike, e kupton që uniteti është problemi, ndarja është shpëtimi i partisë. Sepse ne duhet ta kuptojmë këtë gjë që përveç se bashkimit, përjashtimi reciprok është sinqeritet, është qartësi dhe është perspektivë politike. Kjo është kushti kryesor. Ne nuk mund të kërkojmë mbi bazën e një hipokrizie të kërkojmë një unitet të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ndarja ka një shkak madhor, ka provokuar situata të pa precedente dhe të pa imagjinuara brenda Partisë Demokratike, dhe ne nuk mund të kërkojmë amnezi, por nuk duhet harrojmë se ekstremitetet, në vend që ta përjashtojnë njëra tjetër, një fazë të saktuar, i vinë në ndihmë njëra tjetërs. Sepse thelbi është kjo logo, ky leadership, a i vjen në ndihmë simpatizantëve të së djathës, apo është kundra tyre, sepse mos harroni, kemi edhe zgjedhjet e 14 majit. Dhe në këtë konjunktur politike, si që kërkojnë këta ta fusin Partinë Demokratike dhe opozitën shqiptare, gjoja me një unitet të grupit parlamentar, do të plasi në kandidatët pastaj që do të fitojnë bashkit. Jo është kandidati i rithëmëlimit, jo është kandidati i Partisë Demokratike dhe do krijoj një qarje akoma dhe të madhe tek simpatizantët. Ku problemi nga kupola duhet të lehet në kupol, nuk duhet zbresi poshtë. Sepse në fund fundit, bardhënjën kontradiktore mes babajt dhe të birit, po e pësojnë simpatizantët e Partisë Demokratike dhe kjo është thelbi sot. Gjithçka tjetër është retorikë. Mund vjet turp dhe pa imagjinueshme që gazetarë me përvojë i mëshojnë fort faktit që ikja Sali Berishës apo kontradita diçka tjetër e delegjitimon grupin tjetër. Absolutisht jo, ato kanë qenë pjesë të një marrëdhënie e cila subjektet politike nuk mund shihen si trupa të veçuar, por janë trupa organik që zhvillohen në perspektivë dhe në marrëdhënie me të tjerët. Ne nuk mund të eliminojmë këtu ndikimin dhe forcën e partnerëve, e shteteve më të fuqishme. Kjo ka qenë shkaku. Gjithçka tjetër është retorikë.